Shkodra, Sharku i Parku janë shfaqur problemet me motin e keq. Gazetari Bepin Kolvataj na një me situatën. Bepin, përshëndes. Ju përshëndes. Si që tha dhe ju, në fakt, është parashikuar që kjo javë jetë ndikuar nga rreshet intensive të shiut dhe ku gjatë natës të kaluar për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve ka patur problematikat e shkaktuara në rrugën që lidh Shkodrën me Dugagjinin në segmentin mes ura shtrejt në zonën e Prekalit. Rëshitit e gurve dhe dherave kanë blokuar qarkullimin në këtë segment rrugor, ndërkohë që në momentet që ne flasim, firma e kontraktuar nga bashkia e Shkodrës po ndërhyn në terren për pastrimin dhe hapjen e rrugës për qarkullim. Në fakt është një segment rrugor problematik sa herë ka rreshje intensive shiu, për shkak të përbërjes gjeologjike të malit janë të vazhdueshme rëshitjet. Nga ana e bashkisë së Shkodrës është kërkuar disa herë në fakt në emergjencat civile dhe në ministritë e linjës që të ndërhyhet për zgjidhur problematiken në këtë pjesë të malit, pasi rëshitjet janë të pashmangshme dhe shpesh kanë qenë edhe me pasoja. Kujtojmë që disa vite më parë nga rëshitjet ka patur edhe dëmtim të banesave në zonën e Posrribës. Megjithatë, situata në zonat e tjera fatmirësisht deri në momentet që ne flasim nuk paraqitet problematike, edhe pse sfida më e madhe ndoshta do të jetë në këto 48 orë kur parashikimet flasin për intensitet të lartë rreshjesh, veçanërisht gjatë ditës së sotme dhe të nesërme. Për këtë arsye ka patur edhe një porosi të vënë nga shtabi emergjencave civile për gjitha strukturat që të kalojnë në gatishmëri dhe i është bërë thirrje banorëve që kryesisht ato që jetojnë në zonën në Shkodrës dhe që preken nga përmbytjet të tregojnë kujdes dhe të marrin masa paraprake. Ju e cituat më herë që ditën e djeshme zyrtarisht korporata ka njoftuar për nisjet e para të shkarkimeve, ku në Koman ka patur shkarkime që kanë shkuar në 200 metër kub në sekond, po ashtu në Vaun e Dejes ka patur shkarkime 200 metër kub në sekond, ndërsa shkarkimet më të mëdha kanë qenë nga Fierza, për shkak edhe të kalimit pra të prurjeve deri në kuotën maksimale. Ajo që farë parashikohet nga një informacioni shpërndarë nga korporata elektroenergjetike është prej datës 16 deri në datën 22 janar do ketë një intensitet të lartë rreshjes që kryesisht do të preki basenin Koma në Vaudejës në nivelin deri në 350 mm, ndërsa në Fierës deri në 200 mm. Dhe parashikohet që në total prurjet në kaskadën e Drinit të shkojnë deri në 5800 m3 kub në sekond. Për këtë arsye, në bazë të komitetit të emergjensave, është ndarë porosia që sa i përket menaxhimit kaskadës, bazuar në këto prurje, të përcaktohen edhe në nivelet si pas hidrocentraleve. Fierza do të ketë kuotën maksimale deri në 278.60 m, Koma në 166.50, ndërsa Vaudesi 72.40 m. Pra, jemi në situatën kur për shkak të këtyre rreshjeve dhe prurjeve të shumta që janë parashikuar, natyrisht shkarkimet me shumë gjasa pritet të vazhdojnë. Dhe kjo do të mund të ndikojë të drejt për drejt në zonat e në Shkodrës që janë edhe më problematike sa i përket përmbytjeve. Ka vetëm pak javë që janë përballur me përmbytje dhe me dëme të konsiderueshme, por që rreziku mbetet i lartë edhe për këtë javë, për sa kohë që parashikimet flasin pra për të tilla rreshje dhe për sasi të tilla prurjesh, sepse duhet thënë që ndikimin më të madh në zonën e Shkodrës se ka kaskada e Drinit, varësi të shkarkimeve të saj, natyrisht është edhe ndikimi i përmbytjeve në këto territore. Megjithatë, shpresojmë që të mos jemi në atë pikë që të lindë nevoja për të patur shkarkime të mëdha, sepse do të ishin me pasoja edhe më të mëdha për këto zona të territorit të bashkisë së Shkodrës. Do të mbetet për të parë ditën e sotme, sepse është parashikuar që ketë një tjetër mbledhje të emergjencave civile, përse i përket jo vetëm masave, por dhe mënyrës se si do të operohet në terren, duke patur parasysh me nisjen e përmbytjeve dhe më pas nevojat për këto banor janë të shumta, qoftë për gjën e gjallë, por qoftë edhe për të siguruar lëvizjen e tyre, sepse në disa territore ndodh menjëherë bllokimi dhe është i pamundur komunikimi me Shkodrën dhe pjesën tjetër të vendit, pa u futur në punë dhe mjetet e ushtrisë. Bepin, ju në fakt e cekët edhe pak më herët, sa të shqetësuar janë banorët e kësaj zone, duke qënë se si që theksuam nuk është hera e parë, dhe sa besojnë ata në reagimin e në kohë të institucioneve? Për jetës e vërtetës, tashmë banorët e në Shkodrës, për shkak se këto përmbytje po bën një fenomen i vazhdueshëm, madje edhe me episode që përsëriten 2 apo 3 herë në vit, sigurisht dhe në një farë mase është humbur edhe shpresat e strukturat shtetërore për zgjidhje të kësaj problematike. Kur flasim për zgjidhje, zgjidhjet nuk janë, po themi, këto të emergjensës që ndërhyhet për sa i përket sigurimit të transportit apo për dërgimin e disa pakove ushqimore,
për ta apo për gjën e gjallë. Zgjidhje janë ato që banorët i cilësojnë investime kryesore që natyrisht të shmanget fenomeni përmbytjeve dhe të ketë një mirë menaxhim të kaskadës, sepse këta të fundit në vazhdimësi kanë fajsuar kaskadën për përmbytjet. Dhe jemi në pikën kur tashmë kemi kaluar vetëm në menaxhimin e situatës në faza emergjente, por më pas sa po kalon pra rreziku dhe uji nisë të tërhiqet, duket sikur këta banor lihen në arrest. Vitet e fundit ka pasur shumë pak investime dhe ndërhyrje konkrete që do duhet të ishin realizuar për sa i përket argjinaturave, pjesës së kanaleve kulluese të para që janë shumë të rëndësishme dhe më kryesore, apo edhe për sa i përket ndoshta hartimit të një studimi dhe më pas investimeve edhe më të mëdha që do të mund ta shmangin përmbytjen, sepse ka pasur disa raporte të hartuara ndër vite edhe nga ekspertë huaj që e parashikojnë një zgjidhje të fenomenit përmbytjeve për zonën e Shkodrës, që lidhet drejt për drejt me ndikimin që kanë hidrocentralit, por që janë investimet më vave, si që duket autoritetet nuk është se i kanë konsideruar dhe në atë mas sa për të vënë ato para që nevojiten dhe për të kryer këto investime që duen në territor që të shmanget njëre për gjithmonë përmbytja. Tashmë banorët mbetën vetëm në fazën kur sa po ndodh fenomeni përmbytjeve detyrohen të lëshojnë alarmin për të paktën të shpëtohet jeta, gjëja gjallë dhe të mund të dërgohen ato që cilësojnë ndihmat e emergjensës për të kapërcyer këtë situatë. Pra jemi në një fazë kur duket sikur po themi ngjarjet përsëriten dhe ne kemi parë gjatë raportimeve tona edhe në javët që kaluan që gjithë territorin në Shkodrës ka po themi skenare të përsëritura që vit pas viti shohin të njëjtët banorë që lëshojnë apel për ndihmë. Megjithëse për fat keq duhet të thënë që sa vjen dhe reduktohet numri i tyre sepse pjesa më e madhe po zgjedhin të braktisin pronë shtëpitë për kërkuar një tjetër diku. Pra përmbytjet janë edhe një arsye për largimin e banorëve të cilët jetojnë në atë zonë. Sigurisht, nëse flasim për territoret si Dajçi, Ana e Malit, Bërdica apo shumë zona të tjera të Rën Shkodrës, ka një braktisje masive vitet e fundit, aq sa po flasim për familjet që numërohen edhe me gishtat e dorës, ndryshe nga realiteti disa vite më parë kur flisnim për një numër konsiderueshëm familjesh atje. Bepin, unë të falenderoj shumë për të gjitha informacionet e përcjella në studio. Faleminderit ju.